Kras boksirve të kombëtares shqiptare që po stërvitan nga trajnerët Zev Gjoni dhe Jozef Sermi gjatë ditëve përgatitore për kampionatin europian të boksit për 22 vjeçarët, palestra e boksit Vllaznia ka pasur në xhirin e saj dhe boksir të kombëtares maqedonase. Dy prej tyre, shqiptaro maqedonasit Jasim Lama i peshës 60 kg dhe Lulzim Ismaili i peshës 69 kg dhe Golce Janevski i peshës 75 kg. Pasi vlerësojnë mikpritjen shkodrane, shprehen optimist për një përfaqësim dinjitoz në Europian. Përgatitja është shumë mirë, për atë kemi zgjedhur Shqipërinë të vim këtu, sepse janë më cilësor, dhe federata vendosi që përgatitjet i bëjmë këtu në klubin e Vllaznisë. Jemi shumë mirë, përgatitja shkon shumë mirë, me intensitet të lartë, dhe afrohen ditët që të marrim pjesë në kampionatin Evropian. Të kthehemi më së pakti me një medalje. Jemi duke u stërvitur me kombëtaren shqiptare. Sinimi jonë është që të kthehemi me medalje, dash Zoti të kthehemi gjithashtu edhe ne edhe kombëtari. Jemi në formë të duhur, mendojmë se do të kemi rezultate, tash e shohim me vink. Për boksirët e kombëtares maqedonase, por edhe për ato të Shqipërisë, e marta dhe mërkura pritet të jenë dy ditët e fundit stërvitore, pasi më pas do të udhtojnë drejt Rumanisë për konkurimin në finalet e Europianit të 22 vjeçarëve që starton në datën 23 mars.